Edhe për zhvillimet më të fundit në Kosovë, kam në studio zotin Dritan Goxhaj, i shef operativ i fluturimeve, apo jo? Shef operacionet fluturimit. I operacioneve të fluturimit. Si e shikon këtë marrëveshje e cila do të implementohet? Një marrëveshje në fakt e nënshkruar në 2020, po pse nuk është zbatuar më parë? Është një marrëveshje normale, pra që nënshkruhet nëpërmjet shteteve për shfrytëzimin e korridoreve ajrore, të hapësirave ajrore. Nuk është shfrytëzuar më parë për arsye teknike, pra nuk kanë qenë arsye teknike për arsye se hapësira ajrore e Kosovës, çka do të kemi një parasysh, hapësirat ajrore, janë hapësirat menaxhueshme, pra nuk është se në ajër mund fluturosh si të duash, në cilin drejtim të duash, pra janë rrugë ajrore dhe hapësira ajrore të veçanta. I ka organizata botërore, veçanërisht civili, kanë ndarë hapësirën ajrore në 9 rajone fluturimi, që quhen FIR, pra Flight Information Regions, 9 rajone fluturimi, informacione të fluturimit. Dhe këto ndahen më vete, në të gjitha këto, ndajnë në dy hapsira. Pra, hapsira e poshtme dhe hapsira e sipërme. Hapsira e poshtme, pra, fillon që nga nivelit 0 deri në 7600 metra, 7500 metra, dhe pista tjetër fillon nga 7500 metra edhe lart. Shkon deri në nga 7500 metra ka vende që e kanë të lartë edhe deri në 12000 metra, varet nga vendi. Pra nuk është hapsirën e sipërme, pra të ujirin që quhet ndryshe, hapsirën e sipërme Upper Information Region menaxhohet nga KFOR-i, i cili ka lënë menaxhin autoritetet hungarez. Duke qenë se Shqipëria u qet dorë, u bë një në 2012-ën, u hap një tender për menaxhimin e hapësirës ajrore të Kosovës, të hapësirës së sipërme ajrore të Kosovës, nga e cila Shqipëria kishte shanse ta fitonte, por u tërhoq, duke ia lënë Hungarisë. Pra do të kishim ne mundësi ta menaxhonim atë. Dhe të gjitha fluturimet në Kosovë, pra bëhen me leje të KFOR-it, pra që se është KFOR-i ai që menaxhon në total hapësirën ajrore të Kosovës. Dhe deri më tashti nuk është lejuar kjo koridori i poshtëm, pra bëhet llaf për firin, i cili është pjesa e poshtme e asaj hapësire. Pra hapësira e ullët, që shkon deri në 7000 diçka metra. Për arsye teknike, ka thënë, pra arsye teknike mund të variojnë që nga mos pasja e personelit që menaxhon këtë hapësirë, pra në kullën e trafikut ajror, por edhe e radarëve ose probleme të tjera. Pra thjesht ka qenë çështje teknike dhe jo çështje politike implementimin e saj. Kjo ka të bëjë me të gjithë linjat e avionëve që vinë nga Evropa në drejtim të Shqipërisë. Pra, deri më sot, avionët që vinin nga Evropa në drejtim Shqipërisë, ja, sepse kjo është Kosova, do të vinin nga Gjermania, pra nuk mund t'i binin mes për mes Kosovës, për shkurtor, po duhet të kalonin anash kësaj. Në moment që të kalojnë anash kësaj, do të shtosh orë fluturimi, minuta fluturimi, pra siç e ka thënë edhe ministri. Por edhe kosto. Absolutisht. Pra, 15 minuta do të pra tashmë do të kemi shkurtim me 15 minuta për gjithashtu edhe ulje të Kosovës. Kjo varet nga kompanitë ajrore, pra nuk është e detyrueshme. Pra nuk është detyrimisht. Jo rrëdhimisht do të kemi ulje të Kosovës. Absolutisht jo. Pra është varësi të kompanive në rast se duan ta ulin të Kosovës, cila mund të shkojë 2 euro, 3 euro, 5 euro, maksimumi deri në 8 euro, pra nuk mund të shkojë më shumë. Pra nëse kompanitë duan ta ulin të Kosovës, ulin. Në rast se nuk duan, nuk kanë detyrime ligjore. Dhe nuk mund detyrohen nga asnjë autoritet, as nga autoriteti i Shqipërisë, as autoriteti i Kosovës që menaxhon këtë, që të bëjnë këtë ulje. Sepse funksionojnë si kompani private. Kompanitë janë private, kanë çmimin e tyre. Pra nuk është se ka do të kemi, por ama do të kemi shkurtim të kohës të fluturimit. Mbi. Vetëm kjo. Sidoqoftë tjetër, ky është një lajm i mirë. Absolutisht. Pra është lajm i mirë, është lajm i mirë për neve, është lajm i mirë për Kosovën, është lajm akoma më i mirë. Por arsye se do të kemi kalim, pra shfrytëzimi kësaj hapësire ajrore do thotë pagesa për Kosovën, sepse çdo avion që kalon shfrytëzon hapësirën ajrore në bazë të gjatësisë që kalon. Që shfrytëzon ajo, paguan bashkë me një koeficient që e ka përcaktuar vendi bashkë me ikan dhe në bazë të tonazhit që ka avioni. Pra këto shumëzohen bashkë me koeficientin edhe del sasi e paras. Pra Kosova do të ketë të ardhurat të tjera më të mëdha se ç'kishte, pra do të shfrytëzojë hapësirën ajrore duke pasur të ardhurat të tjera në buxhetin e shtetit. Nga kjo, pra për Kosovën është një lajm shumë i mirë. Që neve është lajmë i mirë. Mirë, kjo përsa i përket koridoreve ajrore, që do të implementohen nga janari 2024, po duke ju pasur këtu, zoti Goxhaj, nuk mund t'i lë edhe pa pyetur përsa i përket aktualitetit edhe zhvillimeve më të fundit në Kosovë. Lajmë i fundit, Serbia do të njohë targat e Kosovës brënda teritorit saj. Nuk e di si e shikon një lëvizje të tillë. Ishte e detyruar Serbia në këtë pikë të ndërmerrte një hap të tillë? Është kjo një fitore e Kosovës? Jo, nuk kemi bërë as me fitore as me detyrim. Kemi të bëjmë me një zbatim të marrëveshje, pra në mars të këtij viti patëm një marrëveshje të mirëkuptimit dhe bashkëpunimit midis Kosovës dhe Serbisë me 11 pika. Po kujtoj se ka shumë marrëveshje të cilat janë në pending. Po një nga ato 11 pika ishte edhe njëja e këtyre targave. Pra Serbia do të njihte targat e Kosovës. Nuk është thënë, pra Serbia nuk i ka implementuar pikat e tjera. Por duke qenë se tashti Vučić që po ndodhet në një pozitë keqe politike,
atëre ka zgjedhur të implementoj atë që e cënon më së pakti atë dhe Serbinë. Pra vetëm target. Po, po ka një gjë që duhet qartësuar. Të njohësh target e një shteti edhe të mos a njohësh atë, sigur ka një nonsens në këtë pikë. Shikon, nuk e di se si funksionon kjo në aspektin e target, por nuk besoj që ka nonsens për arsye se target e Kosovës duhet kemi një parasysh që Kosova në bazë të rezolutës 244 vazhdon të jetë pjesë e Jugosllavisë. Prandaj nuk ka në këtë aspekt Serbia nuk ka ndonjë problem për të njohur ato targa, thjesht ka qenë kapriço e saj. Pra nuk është problem diplomatik ose problem në atë pse nuk e një, nuk do thotë që ta njohë Kosovës duke lejuar targat. Qartë. Sepse në bazë të rezolutës 244 është pjesë e Jugosllavisë. Pra në letra Kosova vazhdon të jetë pjesë e Jugosllavisë, pavarësisht se kemi shpallur pavarësi dhe kemi bërë diçka tjetër. Pra për Kosovën nuk do të jetë një argument i shtuar në procesin e dialogut? Jo, nuk është argument i shtuar në procesin e dialogut, për arsye se të gjitha targat dhe gjithë të tjera kanë qenë pjesë e marrëveshjeve me fusnot dikur. Kështu që nuk do të thotë ajo që patjetër njeh shtetin ose nuk e njeh shtetin. Prandaj nuk ka problem. Ne them ka zgjedhur pikën më të dobët të asaj marrëveshje që ka bërë për të lejuar e cila nuk e cënon vetë Serbinë, nuk e cënon Vučićin. Karshi opozitës vet. Sepse neve pavarësisht si përshëm, aktualisht me opozitën e ti a i ka probleme të mëdha, pasir, është kjo opozit, që sot përkërkon të rëzoj Vučićin, e cila kur arrit kjo marveshje në mars të këti viti, e ka kundështuar, e ka kundështuar dhe akuzon dhe Vučićin që po e shet Kosovën dhe po e njef si shtet. Po, me qënë se e thatë këtë, shikon qëndrimet ndryshme, me disë Vučić edhe opozitës atje? Për te pretendimeve për parregullsinë zgjedhje, jo, jo, ato, kanë fjallën kundrejt Kosovës dhe procesit. Kundrejt Kosovës dhe procesit, ka qëndrime të ndryshme. Pra, qëndrime deklarative të ndryshme, po edhe qëndrime fizike. Në dobi të Kosovës? Në dëm të Kosovës. Përse kjo opozita që është ashtë qëndrime, është e gjitha kundër Kosovës. Pra, në rrasë se kjo opozit do të vinte sot në pushtet në Serbi, me gjitha përra, atëre gjithë ky proces që kemi bërë deri tash, gjithë to bisedime që janë bërë, do t'i dhe i poshtë dhe duhet fillojmë nga e para që të bindim këta zotërit, pra duhet Evropa të fillojmë nga e para të bindi këta që do vinë, opozitën e tanishme, që duhet biseduar me Kosovën, pra duhet fillojmë sërish këto bisedimet nga e para. Pra hymë në një qertur vicios, që është i pa fundshëm. Kurse Vučići, pavarësisht se i ka pranuar këto, pa ka bërë disa marrëveshje me Kosovën, gjatë gjitha që nga kohë që ka qenë kryeministër, deri tash që është president, pra ky është personi i cili ka nënshkruar marrëveshjet kryesore me Kosovën. Si me qeverinë që ishte më parë. Nëse do të ishte ndryshe logjike, Vučić nuk ka pse i druhet presionit ndërkombëtarëve, sepse ata e duan ende që të jetë. Shikoj, ne i konceptojmë ndërkombëtarët sikur janë unik në këtë tyrë. Por duhet kemi parasysh që edhe opozita serbe ka lidhjet e saj të ndërkombëtarëve, domethënë të cila kërkon të vinë në pushtet. Mirë, nëse do të referohemi qendrimit tyre për parregullsinë në zgjedhje, ajo po normalisht për neve është më interesant dhe më mirë të vazhdojë të rri Vučići i cili mund të implementojë këto marrëveshje. Pra siç ka nisur me këtë pikë të kësaj, mund të implementojë edhe pikat e tjera. Gradualisht të implementohen në rast se ky ikën për këtë moment. Pra jo se Vučići është burri i mirë, se Vučići është një kriminal lufte. Sepse ka qenë ministër i propagandës në kohën e luftës. Ishte ky që thoshte që për çdo serb të vrarë do vrasim 100 shqiptar. Pra nuk është, por ama në këto proceset që kemi nisur do thotë që bëjmë regres e fillojmë prapë nga e para proceset me bisedime me këtë opozitën e cila vjen dhe ka thënë që ne nuk i do i njohim, ka thënë me kohë që nuk i njohim marrëveshje kanë shkruar Vučići. Pra kjo do të hapte probleme të reja po në Kosovë. Zotë Gojë, do të krijonte probleme në Kosovë dhe politike në Kosovë kjo pastaj. Ju nuk besoni se do të ketë rotacion apo jo? Unë nuk besoj. Duke marrë parasysh edhe protestat e studentëve të cilat vijojnë, po edhe presionin të opozitës. Do të ketë rotacion. Vučići është një person i cili ka ditur të ecë në këto labirintet e politikës serbe, gjithnjë duke bërë marrëveshje, kështu që besoj që do të arrijë një marrëveshje edhe me këta. Do e dy pyetje janë lidhje me deklaratat e shpeshta në fakt kohëve të fundit të kryeministrit Kurti dhe presidentes Osmani se Kosova kërcënohet, gjithmonë edhe më shumë. Mund të përsëritet sërish një sulm si ai i Banskës. Po sa të qëndrueshme janë këto deklarata kur Jens Stoltenberg obligohet që të shtojë numrin e trupave dhe në fakt janë shtruar trupat, por gjithashtu edhe në turin e tij ballkanik ka garantuar se NATO do të bëjë çështë mundur që të mos lejojë më sulme të tilla. Pse vijnë këto deklaratat presidentes Osmani edhe kryeministrit Kurti? Po unë mendoj që edhe presidenti edhe kryeministri kanë leverdi politike që ta mbajnë këtë çështje të ndezur dhe të diskutojmë në Kosovë vetëm për këtë çështje, pa që rrezikojmë sulm nga Serbia dhe mos të merret askush
me dështime totalisht politik të qeverisë kurti në Kosovë në këto 2 vjet. Pra duke mos arritur të implementojë asnjë pjesë të programit të tij, duke pranuar më në fund edhe atë zajednicën, cilën mbi të cilën kundërshtimin e cilës ai erdhi në pushtet. Pra për gjitha këto, për mos e diskutuar për këto, për mos dhënë llogari për këto, kalojmë në atë pjesën e terrorit dhe të frikës që do të na sulmojë, do të na sulmojë. Unë nuk besoj që do të kemi sulm nga Serbia, pra sulm si ai Banjskës. Sulme mund të kesh në aspektin që mund të bëjnë një grup, sepse ka ata që njihen zakonisht në këto terminologjinë e sigurisë lone wolf, pra uqit e vetmuar, mund bëjnë 5, 6, 10, 15 të tillë dhe të krijojnë një sulm në Kosovë, por nuk është sulm si i Banjskës, i cili do të sillet dhe do të cënonte vërtet sigurinë në Kosovë. Plus që tashmë kemi, siç e thatë juve, trupa të shtuara të KFOR-it dhe ja i përkasen atyre trupave të këmsorisë, pra luftarake, nuk janë logjistike. Plus që kemi edhe një shtim tjetër të nivelit të sigurisë Kosovë aktualisht, i gjithë kufiri, pra ky brezi prej 300 km që kemi me Serbinë. Normalisht është shumë i gjatë dhe nuk është i gjithë i monitorueshëm dhe i kontrollueshëm fizikisht, pra më por ama ta ajo pjesë e cila është e kontrolluar fizikisht, aktualisht po monitorohet dhe po patrullohet me patrulla të përbashkëta të policisë së Kosovës dhe të KFOR-it. Pra nuk është vetëm policia e Kosovës. Dhe çdo lloj ndërhyrje, çdo lloj hyrje ilegale, tentimi, sulmi, në këtë rast do të kishim sulm direkt ndaj KFOR-it. Për këtë edhe Stoltenbergu ka dhënë garanci që nuk mund të ndodhë, për arsye se në rast do të kishim sulm nga KFOR-it, atë do të kishim një skelet të marrëveshjes Kumanovës të 99 të qershorit të 99-s. Ku Serbia ka nënshkruar që nuk do ta shkelim me trupa ushtarake, nuk do të pengojë çdo lloj lëvizje ushtarake, për çdo lloj lëvizje ushtarake që do të bëjë edhe në kufit e saj me Kosovë duhet të lajmërojë NATO-n për gjitha këto. Prandaj në rast se Serbia do ta cënonte këtë marrëveshje, do ta thynte marrëveshje, automatikisht i binde që të kishte shpallur luftë NATO-s dhe jo më Kosovës, po nuk hyn më Kosova në këtë del jashtë loje dhe hyn NATO. Por nuk besoj që Serbia në kushtet që është, pra Vučićin kushtet që është, të lejojë të ndodhë një sulm i tillë. Çfarë do lloj sulmi i tillë, tash do të ishte në dëm të Vučićit. Kur ndodhi sulmi i Banjskës, kjo opozita i kërkoi më një herë ditë që ndodhi Vučići dorëheqen, sepse tha je përgjegjës për këtë që ka ndodhur. Pra ai ishte përgjegjës Vučić për sulmin e Banjskës? Çfarë ishte ai? Se ju përmendët pak më parë mund të ketë sulme, le të themi, të organizuara nga 5-10 persona, po e ndave nga sulmi i Banjskës. Çfarë ishte sulmi i Banjskës? Cili ishte qëllimi? Sulmi i Banjskës ishte një sulm i organizuar nga shteti i Serbisë. Qëllimi ishte që të krijonte një ide të një kryengritje të armatosur në Kosovë dhe të fuste policinë e Kosovës në një kurth në të cilin dështuan për shkak të maturisë të policisë së Kosovës. Pra, ata zgjodhën një pikë të përcaktuar tepër strategjike. Shumë të rëndësishme, duke zgjedhur një manastir, pra luftën e filluan jashtë manastirit. U bë disa orë luftë jashtë manastirit dhe ata pretenduan se gjëja u tërhoqën, por me armatimin që kishin ata, në krahasim me armatimin që kishte policia e Kosovës, ata nuk mund të tërhiqeshin. Pra ishte strategji, strategjia ishte peng të gjithë ata që ishin brenda në manastir. Futu, jo, strategjia ishte që duke futur në manastir, policia e Kosovës në këtë çështën emocionale, pra pasi të bën 2 orë luftë, të ndërhynte në manastir, të ndërhynte në manastir. Manastirin dhe në momentin që do të ndiste manastirin, të gjithë ata që ishin në manastir muq do t'i ekzekutonte vet Serbia dhe do thoshte që urdhot ç'a bëri policia. Në rast se do bënte do kishim një sulm. Pra, i cili do konsideroj edhe sulm fetar, sepse muslimanët po dasin një objekt fetar ortodoks. Dhe kështu do fillonte një seri veprimesh të tjera ndërkombëtare, të cilat do shkonin deri në çnjohje të Kosovës nga ato vende ortodokse, kryesisht të Evropës. Pra do të kishte krijuar një bllokadë diplomatike totale e Kosovës, e parë. Por siç thash, maturia e policisë së Kosovës son sepse prej vitit 2004 kur ka ndodhur problemet përplasjet në Kosovë, KFOR-i ka marrë vendim dhe ka njoftuar që të gjitha manastiret, pra të gjitha këto manastiret, kisha, të gjitha ruhen nga KFOR-i dhe nuk ka të drejtë të hyjnë ato as policia e Kosovës, edhe as kusht tjetër pa leje dhe pa prezencën e KFOR-it. Prandaj në momentin që ata u futën atje, policia kontaktoi KFOR-in dhe gjithçka pastaj vazhdoi në bashkëpunim me KFOR-in, e cila solli atë situatë. Pra i dështoi totalisht dhe në rast se do ndërhyej, në rast se policia do ndërhyej, atëherë çfarë do bënte? Do të binte pjesën tjetër se duhet kemi një parasysh. Vetëm një pjesë e vogël e serbëve të veriut të Kosovës i bashkangjiten këtyre veprimeve. Ne kemi një pjesë tjetër të madhe të serbëve që jetojnë në pjesën lindore të Kosovës. Ata nuk ka probleme të tilla, as kanë bllokime rrugësh, as kanë probleme të tjera me qeverinë e Kosovës ose me policinë e Kosovës, por në rast se kjo do ndodhte, atëherë edhe ata do t'i ngrinë dhe do t'i bënte blok dhe kështu do krijonte idenë se në Kosovë ka një kryengritje të armatosur të serbëve, gjë që dështoi totalisht. Prandaj them që ishte totalisht e shtetit serb. Tashmë nuk e ka Leverdi ta bëj këtë, sepse po ta bëj këtë, i duhet të dorëzoj pushtetin tek opozita. Por kjo nuk përjashton që struktura ose subjektet të opozitës ose linja të ndryshme të fuqishme të opozitës që kanë lidhje me çështjet e sigurisë, me policinë, me shërbime informative
sërbe cilat kanë vepruar gjithnjë në këtë aspekt, të mos organizojnë një veprim të tillë dhe t'ja lënë pastaj Vučićit. Pra, ta përdorin një sum të tillë për interesa tyre politike në Serbi, por një sum të tillë nuk do të cënonte sigurinë e Kosovës, thjesht. Qartë. Për ta paraqitur, po. Pra si akt. Zoti Gozhaj, falenderoj shumë, edhe për këtë analizë dhe zbërthim të gjithë ngjarjes së Binance-s. Çfarë fshihej pas atij sulmi? Faleminderit edhe një herë. Faleminderit ju.